Fondacioni për Shoqëri Civile konsideron se projektligji për ujë qëtë me amendamentet e fundit ka bërë që Kosova të jetë shteti parë në Evropë që lejon pasurinë e sektorit jo qeveritar të tjetërsohet dhe të transformohet jashtë këtyre organizatave të shoqërisë civile. Drejtori kësaj organizate, Taulant Hoxha, thotë se në përmjet kësaj dispozite po ju hapet rrugë keqpërdorimeve të shumta. Kjo është problemi më i madh dhe hap rrugë për keqpërdorime të shumta në vlera qindra milionëshe, por edhe në konceptin e shoqërisë civile. Kjo e parandalon cilindo donator, qoftë një individ i vendit i huaj, qoftë një donator i huaj, qoftë qeverinë e Kosovës, që me ndihmu sektorin e qeveritar, sepse nuk e ka sigurinë që ajo ndihmë do të përdoret për misionin, por mundet shumë lehtë me përfundu në xhepa privat. Deputetët e kanë shumë të qartë për ta përkrah këtë nismë tonën, këtë kërkesë e që është parandalimi i rrezikut për sektorin e shoqërisë civile, duhet të vinë në sallë dhe të votojnë për. Edhe Instituti i Kosovës për Drejtësi është kundër kalimit të projektligjit në këtë formë. Drejtori i këtij instituti, Betim Musliu, konsideron se do të mundësohet keqpërdorimi dhe korrupsioni në sektorin jo qeveritar. Nëse kalon ligji kështu si është miratuar në kuvendin e Kosovës, atëherë rrezikohet në tërsi sektori jo qeveritar, rrezikohen në tërsi organizatat jo qeveritare, mundësohet thjesht keqpërdorimi dhe korrupsioni në sektorin jo qeveritar, në atë sa ne kemi shumë me përrejt, gjithë kjo nuk duket sikur është diçka e rastësishme, por është shumë e qëllimshme. Më janë mundu thjesht që këtë buxhet të akumuluar ta shëndrojnë në buxhet prej cilit mund të përfitojnë individet. Kurse nën kryetarja e Komisionit Parlamentar për Administratë Publike, Qeverisje Lokale dhe Media, Shqipe Pantina, ju bën thirrje deputetëve që të votojnë pro rekomandimeve të presidentit. Këto ne në përgjithësi e cenojnë parimin e asocimit të lirë dhe njëra nga ato të cilën ju po përmeni dhe unë du të besoj dhe i bëj thirrje të gjithë deputetëve që në seancën e radhës kur rekomandimet e presidentit do të jenë në rend të ditës të votojnë pro tyre në mënyrë që pastaj Kosova mos kritikohet edhe nga organizma të tjerë ndërkombëtar për përpjekjet për të cenuar lirinë e asociimit dhe të drejtat e organizatave jo qeveritare. Iniciuesi këtyre amendamenteve njëherë është kryetari i Komisionit Parlamentar për Administratë Publike, Nait Hasani, nuk ka pranuar të flasë për këtë çështje. Për të kaluar amendamentet të propozuara nga presidenti Hashim Thaçi, duhet vota mbi 61 deputetëve, por nëse nuk kalon, atëherë ky ligj do të mbetet në fuqi, ashtu siç është votuar në fund të vitit të kaluar.